Ne kemi pasur një diskutim sot në Partinë Socialiste, ku çështja ka qenë edhe situata në Shkodër, e krijuar pas 30 qershorit. Unë i kam bërë një letër kryesisë të Partisë Socialiste për shqetësimet që kam ngritur për situatën atje. E vërteta është që me delegimin tim në 2016-ën për disa fenomene, unë kam pasur mundësi për t'i trajtuar brenda strukturave të Partisë Socialiste, se tek e fundit ne jemi një familje politike dhe është e hishme që fillimisht këto çështje të trajtohen brenda forumeve, por mendoj që me rastin e fundit në Shkodër ne kemi para nesh pikën e derdhjes për një fenomen të cilin duhet ta trajtojmë në mënyrën më agresive të mundshme, sepse 30 vjet pas shënjes së komunizmit besoj fuqimisht që ka shumë mundësi që Partia Socialiste dhe gjithë aktorët e tjerë politik t'i ofrojnë qytetarëve të zakonshëm të vendit njerëzit më të mirë. Natyrisht që kjo nuk është një çështje që mund trajtohet thjesht dhe vetëm në mënyrë ligjore, në mënyrë procedurale, as me shvendosje vëmendje për shkarkime në masë të njerëzve që s'kan asnjë lidhje dhe asnjë fajësi me situatën e krijuar. Mendoj që tani më kjo është një çështje që shkon përtej mureve të një organizate politike, sepse në fund të ditës na takon rradh parë si politikanë, sepse ne si jemi as prokuror, as gjyqtar, nuk mund të japim ne vendime për të shkuarën e një personi të caktuar apo disa personave të caktuar, por ne kemi përgjegjësinë si politikanë për të hapur një debat dhe për të trajtuar rrënjët e këtij fenomeni dhe jo për të menaxhuar pasojat. Dhe rrënjët e këtij fenomeni mendoj që kanë lidhje me nevojën për një reformë politike brenda familjeve politike, reformë politike që të sjellë një kulturë të re politike, një sistem të ri llogaridhënies ku Partia Socialiste është dhe duhet të jetë partia e intelektit, partia e progresit, dhe pse jo partia e komuniteteve. Dhe në rast se përgjegjësia për të kaluarën e secilit është një përgjegjësi individuale dhe ligjore, ne na takon që të njohim realitetin, të njohim përgjegjësinë politike, të themi edhe na falni për raste në fjalë dhe për komunitete të caktuara, dhe të propozojmë reforma politike që ndërtojnë sisteme imunitare për një jetë tjetër Unë politike. dëgjuat, zotin Bushari, ju në kryesi, kush ishte përgjigja nga kryeministri Rama? Unë po flas vetëm për çështjet të cilat kam adresuar. Jam kreti bindur edhe nga kontaktet që kam pasur me njerëz zakonshëm, socialist, progresist. Ne jemi një familje e madhe politike. Askush s'ka pse ndjehet i ligjshtuar për shkak qoftë edhe të vendimarrjeve të gabuara që ne mund kemi marrë në këtë drejtim, por ne kemi përgjegjësinë e madhe për ta trajtuar këtë fenomen, për ta shfarosur këtë fenomen, sepse unë besoj fuqimisht që Partia Socialiste është partia e intelektit, është partia e progresit, është partia e komuniteteve dhe ato gabime që kemi bërë në të shkuarën, kur njerëz që kishin një të kaluar dyshim të i përjashtuam nga radhët tona, u përshëndetën publikisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, fatkeqësisht u rikthyen në tryezat tona vendimtarëse E keni falë për të ndosh. Dhe sot na duhet për fat keq që të administrojmë pasojat e këtyre gabimeve. Kushtet pasardhësi Baldin Pietri, Faleminderit, zotë Bushati. Siç u kam thënë gjithmonë dhe siç jam përpjekur të jem korrekt, do të kemi komunikime të tjera. Faleminderit. Faleminderit, zotë Bushati.